Is it about control? Losing the grip, you get old. Turn to the sea. I don't know how, but you find me. Never too late to get up. Maybe it's not as hard as you think. Some things you cannot change. You feel it but out of range. Your mind is at war, trying to find the answer. You look from every angle. This time I promise you. Njërës dhe mirë se erdhët në YouTube-in tim. Këtu tek ne është freskuar pak fare koha, jo në një gjoku që di se unë ngro prap. Unë isha në kurs, mbarova kursin, kam bë një dialog shumë të bukur sot dhe zysha më tha bravo. Pas mbarova kursin, autobusin që duhet vija në shtëpi vonohej shumë. Vonohej shumë edhe thashtë ikë në qëndër dhe pasaj të marrë një tren që të vi në shtëpi, por kjo gjoja kur ikë në qëndër normalisht do arritë është lek. Po ju tregoj gjën e parë që mora, janë këto lulet që më dukon shumë vjeshtore për kohën. Janë lule dielli edhe një lule vogël këtu kamomili. Ishin 4,80 €, këto që janë kështu. Pastaj pash edhe këto që ishin bërë në ofertë 2,50 €, mora dhe këto se më janë thar lulet në shpiti rrugulloj. Isha dhe tek Maxi, ai dyqan mua do më marri më qaft personalisht, do më ndaj nga burri, e shof. Mora këtë qëririn, shikoni sa i bukur është, ka një aromë fantastike, është apfel, do thoja, apple butter, apfel është molla gjermanisht, është një gjalp molle, po, edhe ka një aromë, nuk e di, shumë vjeshte, shumë njerëz zakonisht vjeshte, e mora shumë lekë si qëri, është hera e parë që ka marrë një qëri 13 €, por thash, ta provojmë njërë, që kanë këta qërinë të teka Maxit, që të gjitha gocat gjermane që në tjekë në Instagram, dhe një blejnë edhe i hedhe në për foto, do ketë diçka aty, si thoni juve, si mendoni juve. Po që i mirë do ju të mund, mos të marri unë juve më qafë që ta provoni. Pastaj, kam thënë që gjithë kohës që doja një tavë të vogël, se kur bëj salmone, bëj më vete, dhe kjo është fix për 2 feta salmon që unë bëj, mora dhe këtë të vogël fare, kjo bënte 5 €, e të thash, është super se mund t'i pus të dyja bashkë në furë. Mora edhe një dekor, mora këtë, një copë druka marë. E shumë e bukur, mendoj që kur t'i ikit të këteti, që është një dyqan këtu, ti marrë ca si këmë të vogla që ta ngrej pak në si përfaqe, edhe këtu do vendos një vazo me lule, do vendos edhe qërinin që të duket shumë bukur dhe ta bëj dekor për tavolinën. Këto mora vajta dhe të reve, pasaj mora qep të kuqe, mora dhe domate, mora dhe një usull të barë dhe rrushi. Sa po hapa edhe një shishe verë kur erda në shpi se më kishte ngellur aty në frigorifer këtu e cako, se s'kam hapë se vere, po është ty vak shumë me thikë poshtë. E kam lëm pak që të ajrose të tapi, edhe do bëj drekën, do bëj salmonin që ju thash që do bëj atje, por nuk e bëra që kam bëte video e kaluar, bëra dhe kekun me limon, do t'a bë në frigorifer të ftohet, i bëra dhe një shërbet dje, kjo është e video e kalume që ju keni parë, andi i mori me vete dhe më falenderoj se i gisha bo shumë të mira. Do mundohem mësak që andi të ti bëj oke këtë ambë, loke këtë të kripur, këto si muffins të kripua, që ti marim e vete për punë edhe unë kurqojmë në mëngjes që ta hajti qka dhe pasaj ta pi kafen, se për ndryshe shkatrojmë stomakun që të dy. E kështu jeta kur je një shtëpijake, por thash, unë iki në kurs, 5 orë më iki në aty, një orë me rroga, një rruga, qa rroga, rrugë s'marë unë, rruga, edhe kështu njërës. Por me zi po presim që të pi vjeshta edhe këtë fund javë është një fest shumë e bukur që me zi po pres që të iki. Është një fest, është me lek, është 14 €. Kjo video do hithet para që ju mund të shihni, Zoma Fest e ka emër. Festa e verës do bëhet këtu në Dortmund në një kala. Edhe me zi po pres, një kështjel më sak, me zi po pres të vete, nuk e keni i tenë.
looking at you. I'm trying to get your attention. Can I come close? I don't know how to play this. Our hands touch once or twice, feeling kind of hypnotized. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. I am right here, doing my best to make you feel like I do. And just for a second, you're looking at me, making me feel like maybe you want this too. Give me your attention. Just like water, you're making me weak now. What doesn't kill you makes you. Our hands touch once or twice, we should let them intertwine. I'm looking at you and I feel the tension. You know, this could be like heaven. Sot është një super dit, edhe unë po iki në kurs. Nuk ju fola fare dije, kisha shumë plane, por ndonjëta dhe punova me videon. Për këtë arsye nuk është të bëra ndonjë gjë. Do iki në kurs, jam e vones. Do më thënë, që kur unë kam hapur YouTube-in dhe kam që në punë, e mba një mund të sa herë vijam e vones në punë, kush është i lashtë këto. Njësoj jam dhe në kurs, njërës. Na e që Zysha nuk na thot gjë, hajde në kur të doni, bëni që të doni, edhe unë puro shqiptar. Tani do iki, edhe pas kurse do iki do blenja dy gjëra, e të kim në shpi pas taj. So hard to be fearless at times, and I didn't know what I might find or what I'd miss if I didn't go. Dal një seri tjetër e shkëputores. Sa viti ka dal në këtë? Anglisht, nuk ka shkëtu. Tu është këtë me të euro. Në shkëtisht. Get used to the darkness, your eyes will learn to see. They learn to see. So I... Sa po erdha nga kursi, unë të ropa edhe bleva një dy gjëra, u vërdalisa sepse nuk po vinte treni për Qamet. Pritë ska. Më kujtua si kombinati në Shqipëri. O, zotë sa kam pritur, 20 minuta prita të stacionit, pastaj u mërzita dola, thash po bëj një gjiro në përshytet, e bella arëgjoba 13 euro, arëgjoba. Edhe pastaj i vetet e një stacion tjetër edhe e mora trenin dhe erda në shpi. Jo trenin, më falni, u banin, atë që është brënda qytetit, jo se treni është jashtë qytetit. Edhe erda në shpi, vajta poshtë të bodrumi, gjëja me mirë që mund të kenë shpit në Gjermani, gjëja që është, nuk e di, shpikja më mirë që ta mund të kenë, është që kam bodrum. Çdo apartament ka një bodrum. Do më thënë, ne jetojmë në palat, edhe këtu të kun janë 9 hyrje, dhe poshtë ne kemi 10 bodrume, ka edhe një që është ajo që në lanë shkallët, që ka gjëra, dhe aty. Për shembull, shkallët në lahen për dit, vjen mesajë për dit që fshien dhe lahen, për lahen njerë ose njerë një avë lahen, nuk është se bohem pisë, me thënë të drejtën. Në përgjithësi janë shumë të rregullt njerëzit e palatit të tim me shkallët, por edhe të gjithë që kam vizituar janë shumë të rregullt dhe shumë të pastër nga kjo anë. Edhe po thoja, gjëja më e mirë që kanë është bodrumi, që ti mund të lash gjithë rrashjet e mundshme, si unë që kisha vënë gjërat e vjeshtës, i kam lënë aty në karton, i kisha lënë poshtë dhe i mora lart se do nis pak ta dekoroj shtëpinë. Unë vdes për vjeshtën, si vjetë është edhe një vjeshtë shumë e veçantë për mua, sepse do jetë vjeshta ime e 30, duke që nëse kam 30 vjetorin, me zipo e pres me thënë të drejtën. Kemi edhe ja, një javë pasi kam unë ditë lindjen, kemi edhe një ditë pushim, edhe kemi dërmon të bëjmë një tjetër udhëtim të vogël, pastaj të bëjmë udhëtimin e vitit të ri.
tani unë vërdalosa pak në përdyqane dhe flokët këtu dhe majet me janë tharë aq shumë sa nuk dim, janë bo si shkarpa, në përgjithësi unë kam flokë shumë të thatë dhe të regullt kështu si flokë nuk më bije, nuk është se kam probleme, po kam probleme me skalpin se dhe ata e kam shumë të thatë. Majet dy budalliqet e Müller, i keni një parasysh këtë maskën që është super famous kështu, është gati në gjithë të dyqan reklamohet shumë edhe është 7 euro. E bleva, por vajtët e kasa shi fun ishte 3 euro i gjithështë. Ah, mora fun lirisht se tha 7 euro më duk shumë edhe pse kisha vendosur ta merja, që të regoja një dy gjera të tjera që mora. Mora një për këmbët, se dhe këto i kam shumë të ashpra nga që vesh gjithështë vera sandale. Mora një lak për flokët se më kishë mbaruar, këtë më mbaron andi. E hethja zakoni shumë në vend të gjelit për dore lak, mora dhe këtë maskën, këtë vajnë e vogël. E keni pasur të arë kateroz që kam unë aty që i kam sistemuar. Kam një arë plot me vajra për flokët, po më duaj edhe një tjetër të algjoja një 2 euro shëgjus të Mülleri. Që këshumë mora dhe këtë. Po, kjo maska ishte shumë e këndshme, se shikoni si lexon. Thot, lani flokët tuaj dhe përdorni putrat tuaj për të vënë maskën në gjithë gjatësinë e flokut tuaj. Që një shumë fani kështu te këto indikacionet se si duhet përdorur. Unë do nisë të bëjt drekën, ndërkohë që gjitha zjen, unë po lahem edhe po aplikoj pasaj maskën që ta mbaj gjysore. Edhe po vëdhe dhe këtë edhe po vëdhe një maskë në fytyrë edhe po rria aty, dheri sa të bëhet buka. Për drekë sot do bëj gjell me bishtaja, i ka marrë tek Aldi që më tha një gocë që nuk janë aq lirë, që shkoj të komentet, që nuk janë aq lirë sa i të regoj unë që janë të Aldi ku i ble unë. Unë nuk e din, ne kemi Aldi Nord, nuk kemi Nord, po Nord kemi. Unë mundohem që t'i gjej gjëra që janë gjithmonë më në ofertë lërë të themi. Edhe i shof edhe online gjë gjithë kohës, unë e kam Aldi njerëzë, unë i shumë afer, e kam mu këtu. Ja 3-4 minuta në këmbë, që shumë i ki shpesh, edhe bëj paka shumë listën e gjërave që duhet gatuaj në bas të ofertave, që ka alti që gjejmë gjëra më të mira. Që shumë kjo, që është 400 gram, unë e ka marrë 1,99 €. Unë nuk e di se sa janë qmimet të dyqanet e tjera, po s'kam asë një interes të themi diçka që nuk është e vërtet. Silly me, thinking you and her could work things out. I'm a third wheel on this broken car. You're a mess, just wanna get out. Silly you, why is it so hard to be real? Speak the truth, say you're sorry, hear her out. You're too proud, like a child. You think time will tell and sort things out. Këtë bleva lullë, mësak bleva bukë, po pash këtë që më përqeu shumë edhe i mora të mbjellim jashtë. Ka një dush edhe si tash do vendos maskat, kjo vendoset direkt sa po lahet floku, të jetë pak i njohë, unë vetëm për shirin kam vënë, edhe do vendos këtë, thot që ka një kapuç cute, me qaj kishte, me panda, apo me arush. Haha, sa e bukur që nga, shiveni që ka këshu si shënjë. Edhe të vendosi maskën, do vendos këtë për fytyrë, për flokët, këtë për këmbët, edhe do vendos dhe një për fytyrën. Mendoj se, kam gjithë këto maska këtu, të janë vitamina. Kjo është për sytë. Shikoni juve që pas kam maska fytyrën, i pas kam përdorur të gjitha këto këshu, kam vetëm si kërë formati. Po, mendoj se do vendos vetëm këtë për sytë.
kam edhe këto që janë me foreon, po përtoj ta marë foreon, ta vendosë edhe të lidhë këto, s'kam nerva do më thënë. Edhe do rrinë, do mbaj gjysore këto tre maskat, do rrinë bukur e bukur, do hap Gilmore Girls në Netflix edhe ta shofim. Who care for the world now? Rest with me. Close the curtains. Brew some herbal tea. Reach out for me. Take my hand and lead, even when I disagree. Në flok, hoqa dhe maskën e syve të këmbëve, tani të shofim të këmbëve që do bëjnë, se e mbajta një orë, të flokëve ndihet shumë e butë, nuk e di tani a ja vlen që të them që blijeni, se e di që të Rosmanin në Tiranë kushto me vërtet shumë, është ajë me flamingo që është kështu si me ngjyra ngjyra, se unë ka marrë atë që është e bardhë, edhe tani do aplikoj edhe këtë vajnë, ndërkohë bëjmë edhe ndonjë tast me kokoshka, sepse do shofim Madam Web, është një film që ka dalë në Netflix, dukej shumë i bukur, sepse është ajo aktoreja që ka lëzur te 50 Shades of Grey, nuk ja di emrin, Dakota Johnson, qoftë nuk e gaboj. Sa në përgjithësi i gaboj, nuk jam shumë e mirë me emrat, edhe me sa kam vënë re në komentet tuaja edhe me shqipe, nuk jam shumë e mirë, po ç'a të bëjmë? Ka gjdim. Do ju bëj të dëgjoni një regjistrim, unë dhe një shoqe duke folur gjermanisht. Ma e që këndin telefonin? Do me keni, sepse na e ka dërguar Zysha që ta dëgjojmë vetë edhe të kuptojmë gabimet që kemi bërë. Ju kërkoj falje për rëmujën edhe për tavolinën e hekurit, duhet ta vë mbrapa derës, por... Ja, që kam përtuar, dhe shumë babë, jam para dritares. Shifani. Var Olga hojtë një shumë? Kjo është që a ime. Isha be Olga hojtë një shumë, se vën... Kjo jam unë. Isha be një gjithë një nga u. Aber das ist das nächste Mal, dass sie hat, sie ist nicht nach Schule angekommen. Ja, das ist sehr offen. Edhe kështu, me, por ta dini që unë jam akoma A2-sh, edhe tani po praktikojmë, tani po hy në bënjisht, dhe po praktikojmë për bënjisht, dit për dit të kursi ku unë jam, në bëjmë prova për provimin e bënjishtit, që unë e kam në tëtor, por që gjithë kohës bëjmë prova me hërën, me shkrim, me dëgjim, me të folur, me varet, edhe Zysha na ka thënë që në provimin e bënjishit kush është kurioz, do jepet një foto që ne duhet ta përshkruajmë se çfarë shohim në foto. Gjithashtu duhet të bëjmë një dialog me një person tjetër, edhe nuk e di a duhet ta bëjmë prezantimin. Kam harruar ta pyes Zyshën, kurse kemi në Shrajbën për të bërë një brief ose një email, varet, një letër ose një email, në hërëm pastaj janë 20 ushtrime. Edhe në lezën janë gjithashtu 20 ushqime. 20.000 euro. Vetëm për ushqim më punon mendja. Kam dasin
ushtrime, kam tasin e kokoshkave këtu dhe Andi që po hatu si mi ushën, gjovë dhe të gjoni na një cuk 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 është Andi, edhe tani do e mbyllë që të shofim filmin, por esh një set ushtrime, jo ushime, nuk do na japi njëri ushim. A me shumë si të bëjmë një fest pasi të mbyllim kursin. A ty remenjo, ka tre mund që përgatit për festën. Që përgatit. The slow day, the calm, and the night will unfold. I never thought that I would be traveling this road. People keep missing, the clouds seem to fade, and every occasion I whisper your name. Happy to hear that you'll still be around. I thought you were leaving without a sound. In my little world, you are both pros and cons. It's hard to admit when you feel you don't belong. So tell me, are you still there? Po zjente ndjerja, po lata, bastovilja, më të më përna e nejnët. Unë edhe në kurë si sot, sot është një ditë kogja e freskët, tani vetëm tani është 21 gradë në lokacionin tim. Më gjenoni sa freskët është. Kam ndezur atë shërinin që mora. Më vjen keshë të u them, por ja blen njërës. Mendoja se nuk doja vlente, duke qenë se ishte shumë lekë dhe nuk do ikja më që ti blija dhe ti provoja, por ja që ja vlen, edhe pse 13 euro ishte, mban super air, është shumë fantastikë. Tani do rregulloj pak shpinë, po zgjej një pul do e bëj në furrë me pure patatesh, e çu mendoj, nuk e kam vendosur akoma me pure patatesh ose me patate tjera kokra, se na pëlqen ashtu edhe na një sallat. Do pastroj pak shpinë si thash, do rregulloj pak këtë pjesën këtu, nuk e kam rëmuj, thjesht një sistemim general. Kam edhe ca rruba për të palosur që i kam marrë nga teli, po mendoj të bëj edhe një kafe, do e bëj të ftohtë, se kam shumë kohë që nuk pi një kafe të ftohtë. Edhe kështu ka ikur dita sot, vazhdojmë akoma me përgatitje për provimin për në kurs. E këto bëjmë për ditë, sistemojmë në një gjë të re, mësojmë në një gjë të re për shkollën, për të gjitha. Në qofë se ju e keni bë kursin e gjermanishtes, do isha kursin provimin e bënjëshit, është aq shumë i vështirë sa thonë, apo e bëjmë pak gogol dhe nuk është aq shumë i vështirë. Më tregoni eksperienca tuaja, do isha shumë e lumtur ti dia. Unë po prej sande, nuk vonohet shumë nga puna. Ora më dukut se ka vajtur 5, ja ku me erdhe dhe një mesaj, kam nevoj të bëj një pak bazar. O, qeni shoqes time, i Evelinës, Vivarten of them Fifi, kësot ka një operim, edhe po më thot që ne po presim akoma për Fifin, është stomur, jeshtë blokuar munda dhe syri, edhe po i bëjmë një, i kam bëjmë një anestezi dhe do i fusin një kamër që të shikojnë se qëfar përshkakton problemin. Dhe mora vesh që të kesh kafsh të pijake në Gjermani kushton shumë lek. Vetëm me gjithë kjo ndryrja i ka shkuar 600 euro. Imaginoni dhe ishala Fifi bëhet sa më mirë, sa më shpejt, sepse u për shumë ditë që është ashtu u përgatunis dhe ditë që është mërë, edhe ishi në Poloni duke qënë sa ti janë në lirë, edhe doktori tha që s'kemi që t'i bëjmë, do japim antibiotikë, i kanë për analiza i qaku, qëto gjëdo më thënë, mjekësia për kafshët këtu është shumë më mirë, dhe mund të kisha dhe një siguracion njësoj si që ka për njerëzit edhe për kafshët. Një fizicien unë, si që kam unë edhe andi, mund të kete edhe kafshët në qofë se keni. Më duke që pushton të dikute 100 euro në muaj në qofë se nuk e kam gabim. Thash është informacion që është këshu, i thënë lartë e poshtë, nuk jam shumë e sigur. Por ju, jam e sigur që në njërë na ju do e di edhe kodë për kërëzitetin tonë të na thoi. Muzika.
Hajde. Shire, që kam më pazar për grumë. Po sa shenjsh për ty kam marrë. Oh, bostan. Shalqi. Një shalqi. Që të kam marrë një speciale, fare. Jo kjo, nuk është kjo. Rosh. Te kam marrë për vete, së më saj. Jo, ma shpije, për ty. Ti esh. Edhe këto i kam marrë për vete. Po si mandi, ato ishin 20 cent një. 20 cent ishte një, ti mura ty më kapër kofra, edhe di që ti ka marrë. Pse me ndo? Që di që to përpoj? Më shkëtu mesaj i mamit. Ja përse në dojë që shpinë. Ja përse nuk ti që shpinë. Më shkëtu i mesaj i mamit, ka shqyt mami për shumë, për fiq. Fatikisht kishte parë të video, atë që themu që kam nëpsë. Edhe ti qa më shëshu e të shqipën. Shqe qa më shëshu. Kumiko, për taj gje, ja. Shqipën. Kishte... Ka qukët video në time dhe shqe qa më shkru, përse se lezohet. Për lezohet ti se ku shqipën. I ken gja nono së birë, thot edhe nona ka neps. Ndallin... Ndallin si të gjohë, thot kur shof iqë. O, zot. Nërë, nëndë të ka ca, unë e kam pa më gjesë. Jo, nëndë të pasan pa dhe unë. Më ka këta ishë farë, më ka ishë dita këshu. Marë. Edhe thashtë ja bëjë grusë time. Fishë, dhe? Po. Shumë falim.